Mirëmbrëma. A është virusi më aktiv të shtunën e dielën dhe a ka virusi fasha orare të ndryshme nga fashat orare që janë përdorur për ta luftuar atë? E nisa me këtë pyetje absurde, këtë komunikim, sepse lexoj plot komente e komentatorë që nga padia apo padurimi ironizojnë, shajnë e mallkojnë mua të parin për fashat orare. Në fakt është shumë e thjeshtë. Mjafton të kesh pakës dëshirë të arsyetosh. E gjithë dinamika e kësaj lufte, e cila do të jetë gjithnjë më shumë betejë e përditshme e secilit me veten rreth parë, varet qysh prej ditës 1 nga niveli i ekspozimit të popullatës ndaj virusit. Nëse nuk është vështirë të kuptohet pse në fazën 1 orët e lëvizjes ishin shumë të kufizuara për punë apo për pazar, faza 2 nisi me lehtësime, me zona dhe fasha të ndryshme, ashtu si kundër zbesoj të jetë më e vështirë për të kuptuar se me fashën, tani më të hequr fare në zonat e gjelbra apo të zgjeruar deri në darkës në zonat e kuqe, dita e shtunë dhe diel ka një rrezik. Një rrezik shumë më të madh ekspozimi, nëse lejohet qarkullimi i lirë i makinave dhe derdhja në rrugë e të gjithëve pa përjashtim në këtë mot kaq të bukur dhe joshës. Pra nuk është virusi që na lufton me orare, edhe as që del më i armatosur të shtunën atë dielën në zonat e kuqe, po jemi ne që përpiqemi të mbrohemi, ndërkohë që hapemi me kujdes dhe zgjerohet hapësira jonë e lëvizjes. Unë e kam ditur dhe jo e kam thënë qysh ditën e parë në vijim, se çfarë lufte nervash dhe sprovë ekstreme durimi do të ishte e tërë kjo dreq historie. Dhe nëse sot shumë kush e hedh ujët përpjet duke bërë të zgjuarin e duke përqeshur gjithçka kemi bërë deri këtu, sepse i duket krejt gabimisht sikur e tëra ishte kot përderisa nuk numëruam mirë apo qoftë edhe 100 vdekur, e vërteta që e di çdo mendje e kthjellët është se pikërisht pse ne bëm ato që bëm dhe po bëjmë ato që po bëjmë, nuk patëm vuajtje të mbarshme të shumë vendeve e të shumë popujve të tjerë. Shteti Massachusetts në Amerikë dihet botërisht si shteti me sistemin më fantastik shëndetësor të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ka 2% e popullsisë së Shqipërisë dhe sot është ende i mbyllur, teksa ka numëruar gjermëtash mbi 6000 të vdekur. Pse? Pikërisht sepse nuk bëri këto që plot ndjekës sa i faqe e i quajnë butalëqit e mia dhe më tregojnë Suedin, komplotin e Bill Gates për t'ju futur laçanëve dhe myzeqarve mikroqipin në trup për mes vaksinës që t'u kontrolloj pastaj mendimet, komplotin e madh global për të vrarë pleqt që kapitalizmit mos hargjoj lek për pensione, dhe lloj-lloj fantazish, absurditetet e kësaj natyre në botën akademike të rrjeteve sociale. A dini që Suedia sot ka numrin më të madh të vdekjeve për 1 milion banor në planet, ndërsa Shqipëria ndër më të ultit? Dhe Suedia nuk është vendi i qepalla o vlla dhe as vendi ku bëhen dasma me nga 500 vet, pa llogaritur faktin se ata s'kan nevojë as për polici, as për ushtri në rrugë kur qeveria u thotë ruani distancat, mos u mblidhni më shumë se pak vet rrugëve, mos shkoni për ditëlindje e për ngushëllime tek njëri tjetri, etj. Tani kanë filluar pretendimet se bota që nga hapur dhe vetëm Shqipëria rrimbyllur, se kështu i thot mendja nalgjasisime si pas tyre, ndërkohë që na doli sfundmi se tër turmat e zhurmave molotove flakhedhës
dhe bllokime rrugësh e bojkotime zgjedhjesh e pas kanë pasur hallin tek teatri, Shakespeare-i dhe Molieri. Cila botë është hapur më shumë se Shqipëria sot? Cila? Në fazën 2. Ku? Shkoni në Greqi dhe provoni të bëni xhiro me makinë jashtë kufive të prefekturave. Shkoni në Itali dhe lëvizni me makinë nga veriu në jug sipas shefit. Shkoni në Spanjë dhe ikni me makinë në plazh e me radh ku doni dhe shiheni se në fakt ne jemi duke hedhur hapat sipas një plani të mirë menduar, por jo edhe ngadalë, përkundrazi. Jemi gati të hapim kufi toksor, po e dini që duhet marrim miratim nga vendet me të cilat kemi lidhje direkte të transportit ajror, sepse nëse jo, po qëse ne hapemi me shtetet e tjera, atëherë nuk hapen ato vende me ne. E keni ndjekur ju se çfarë bëhet në BE me qarkullimin e lirë mes vetë vendet BE-s. Dhe e dini se Schengeni deri në 15 qershor është i mbyllur, ndërkohë që fluturimet mes vendeve janë po ashtu të mbyllura hë për hë. Nëse kush ndihet më mirë po të shaj, po të tallet, po të akuzoj, le të vazhdoj, nuk ka asnjë problem. Faktet janë fakte. Dhe fakti që disa nuk duan as të dinë faktet, po nisen nga llafe, nga muhabete pa lidhje të nxjera nga rrjetet e merimangave digjitale, nuk e ndryshon në fakt të vërtetën. E vërteta është e qartë për çdo që ka sy dhe do të shoh, që ka vesh dhe do të dëgjoj, që ka tru dhe do të mendoj. Në luftën globale me atë që botërisht u quajt armiku i padukshëm, ne Shqipëria kemi bërë së bashku një histori të padiskutueshme suksesi që do të mbahet mend dhe do të shkruhet në librin e historisë këtij vendi e të kësaj pandemie. Pikë muhabeti. Virusi nuk ka ikur, është mes nesh, dhe rreziku i një vajte të re infektimesh nuk është si rreziku i revolucionit imagjinar të atyre që doni ta ktheni në karakatinën e teatrit kombëtar, në çadrën e re të atij revolucioni dhe të lemëristin botën me talebanët që u shfaqën në Shqipëri. Rreziku i krimit një zinxhiri të ri infektimesh është real. Dhe ndërkohë që duke nisur nga e hëna një qershor, ne do të hapim kufit toksor me fqinjet për të gjithë shqiptarët, qofshin me pasaport Shqipërisë apo të Kosovës, Maqedonisë së Veriut, Amalit Zi, ne do të vazhdojmë të bëjmë thirrje pa pushim të gjithëve, pa përjashtim, për kujdes, kujdes, kujdes. Në një qershor do të hapim kufit, po ende jo plazhet. Kam marrë të shara me libër shpjedje nga plazhist në Dhërmi, që i kishte ngritur e përzën policia e shtetit. Ska problem. Sharit në tym dhe akuzat për lumë, jam bërë shëndet si zakonisht, ja ku jam, por nuk kam dërmënd të bëj të mirin për ti hapur rrug të keqes. Askush sot në Europë nuk i ka hapur plazhet. Nuk ka asnjë vend që ka hapur plazhet. Pse kur ne bëjmë të njëjtin gjë, hidhen përpjet më shpejt e më lart ata që kur janë jashtë shtetit nuk bëjnë as gëk dhe as mëk. Sidoqoftë, këtë javë ne mbyllim edhe sistemin e administrimit plazheve, ku për shkak se jemi në këtë situatë, parimin e rërës xhanun me çadra e shezlon do ta ndëshkojmë pas një kompromis. Greqia ka vendosur t'i hap plazhet në korrik. Të tjerë s'kan vendosur ende, ndërsa ne do t'i hapim nga një qershori, vetëm për hotelet dhe pas 10 qershorit për gjithë, pa përjashtim. Këtë javë do të ngrihet një autoritet i përkohshëm licencues i plazheve nga subjektet private, ndërkohë që të gjitha të ardhurat do t'i kalojnë bashkive si gjithmonë. Asnjë kontratë më pashme nuk do të njihet nëse nuk do të konfirmohet nga ky autoritet licencues, dhe asnjë kontratë e re nuk do të lidhet nga bashkitë
pa miratimin paraprakisht të këti autoriteti licencus. Ne duham që hotelleria shqiptare të punoj me fuqi të plota dhe të mos konkurohet në mënyrë të pandershme dhe të palishme padrejtësisht në ofertën e shërbimit për plazh. Ne duham që shqiptarët që duan të shkojnë në plazhe publike pas alternete të mëdha, por ama ta kenë këtë mundësi dhe askush të mos u vër taksën e të fortit apo të faktit kryer. Ne duham që ky sezon të mos jetë i pamundur për sektorin, po njëkohësisht të mos na e bëj të pamundur për ballimin e armikut të padukshëm, që shumë kush ka filluar ta tallë si shprehje, por rezultati i haresës dhe i sjelljes pakujdesshme të njerëzve mund të jetë katastrofik përsëri e përsëri. Prandaj motra e vëllezër, le të vazhdojmë. Të vazhdojmë të ecim së bashku duke kuruar plagën e hapur të ekonomisë nga kjo pandemi pa lejuar që shëndeti ynë të preket. Kjo do të jetë java e fundit e kufizimeve dhe orareve në Tiranë dhe në qytetet tona. Por fundjava pa makina do të mbetet në fuqi edhe dy të shtunave të diela për të rikthyer pas sezonit verës çdo të diel minimalisht nga tetori dhe deri në marsin e arshëm, si një moment i përjafshëm kushtuar ajrit pa ty makinash, familjeve, të moshuarve, fëmijëve dhe mjedisit ton. Deri në fund muajit ne do të kemi strategjinë e re për transportin publik dhe do t'i hapim pjes linjat e transportit publik duke vënë në jetë një reformë tërësore të këtij sektori me një pjesëmarrje direkte të shtetit në garantimin e standardeve të reja. Jo thjesht në funksion të mbrojtjes së shëndetit sot, po edhe të rritjes së ndjeshme të cilësisë së shërbimit në transportin publik urban dhe ndërurban nesër. Shumë shpejt do të paraqesim planin e ri kombëtar të rimëkëmbjes ekonomike dhe të zhvillimit social, me synimin që 4 mujori i fundit i këtij viti të kthejë normalitetin në të ardhurat për familjet shqiptare dhe për vetë shtetin, Shqipërinë, familjen tonë përbashkët, dhe viti i ardhshëm të shënojë një kapërcim të ri përpara. Fal paketës së re tërësore të reformave të këtij plani të ri kombëtar. Tani më jemi në hapat e fundit të proceseve përgatitore të rindërtimit dhe në 45 deri 60 ditë arshme do të jemi në kantieret e shtëpive të reja individuale dhe të shkollave, kopshteve e qendrave të reja shëndetësore. Ndërsa në vjesht do të kemi në punë edhe kantieret e mëdha të lagjeve të reja në Tiranë, Endurës, përveç se në Laç, Kruj, Fushkruj, Shijak, Vorë e tjerë ku do nisim më shpejt me bloqet e reja të banimit që do të jenë shëmbulltyrat një transformimi të jashtëzakonshëm, urban dhe social në ato zona. Uroj që në vjesht kemi mbyllur edhe proceset e ndërprera nga dërhyrja e befte Covidit, të aeroportit Vlorës, aksi 3 rrugor, Milot, Thuman, Rrogozhin, Fier, Hekurudhës, Tiran-Durrës, si dhe të finalizojmë programin e ndërtimit të aeroportit të Sarandës, së bashku me tunelin e Llogaras dhe po ashtu të fazës përmbyllëse të rrugës Qukës Qafploç, ndërkohë që brenda 90 ditëve të ardhshme do të kemi nisur në terren punën për akset e reja Shëngjin Velipoj dhe besoj Orikum Dukat, Vlorë Radhim, Orikum së bashku me një sër projekte të reja më të vogla në kosto por me impakt të rëndësishëm ekonomike social në nivelin e komuniteteve në shumë pika nevralgjike të organizimit të vendit tonë. Durim dhe besim. Durim dhe besim, dashur miq, ne nuk jemi më të mirët, por besoj e shihni. E shihni që vjen më shumë se më të mirë se ne nuk ka pasur, nuk ka, dhe mbesoni, nuk do ketë edhe për ca si shumë kohë. Sepse ne jemi të vetmit që themi atë që bëjmë
dhe bëjmë atë që themi. Dhe koha do ta tregoj pas një ekuivok nesër se Shqipëria e qeverisur prej nesh u bë një vend shumë më i mirë dhe më i respektuar botërisht se sa ç'ishte më parë.